Não foi dita as Minha temida, se comissão é de soltas, mas medas. Ah, não está. A academia que soltas, mas medas. Ah, pois se não é medas, se com coitão, então está a ronchinha, homem. Haide. Oh, ronchinha, homem. Se é de bons atos, homem. Se comes com. Tem que lindo para mim. Ai, disse ali as últimas, estou a falar tudo, não faz, porque é ruim, tipo, a câmera, mal, de quando para a disciplina. É normal, se as que chama aqui, as mesmo que as 11, não pô, mas me dizia já. Vê-se, Bob Dylan, Bob Marley, 3TT, 4TT, dá no cru. Ai, Daniel, posso, pesote. Mas é, um é de, em cama da oito, com oito. Já estou a me abusar, já, eu me dói. E eu me dói, só estou me arroz. Ai, me arroz. Alberto, se a cadeira não é te misão dói. Se as panheiras são muito mais folbi. Curte feio, ele, Alberto, e colega que tem, tu nem cameraman, gramas com dorsa, mas vem-me que não vá embora. Parabéns, mano. Parabéns para a pobre, mano. Ai, que nome é Daniela? Que nome é Missão Daniela? Ou a Rússia, homem, pode ser Busatoma. Ou a Rússia, homem, ser Busatoma. Skin com mesco, tique lindo para mim. Pô, é daqui a pia satinha, tá pensaste? Onde é dico em cam doit? É dito. Doa doren metas jot, doren metas tri. É dito. Onde é do Kosover? Onde é ti, te do. Panionen pa tjetre, s'po mu i me, jetu... A peta shto ne di ku i kam dojt, ku i kam rojt e di, kështë që... S'po di jetë... Zodi Mustafa, krejt për kohën se e kinove, disjush më dëgët sikur mja pashkru me dorë tonë e medës, e mja kushtu arshimit. E përbesh, ajo në... Ashtë pak ma konfidenciale, nuk është... Ma konfidenciale? Po, përbesh. Hajtë këno ma visë dhe një kohën tjetër të medës, sikur si kjo diska me rusë jam, diska si ushtu. Po i përmjes të është nuk është që ngu edhe shumë meden, pa më gjithë... Hajde, s'ka pistyni, si si që di zhonë dhe që të turba folë, pak, abdin. Po i përmjes pak edhe më kënë zonë ngoshë, se nuk është që kam, nuk që përgjojnë e zinë, e për nej kënë që është ma e mirë. Që gjemë të një mojë mua, Albert, cëllin kënë me Ali, Zodhët Mustafa? I ke bo vej, ke është ti në tripa, e ka njës me vuj për rashnika. Përbesh. Hajte, hajte në ato... Amik, një mamë një brezë, se sa kena së të se njeri bepare, kjo e kohërën... Kjo në akademija, po në i kishë marrë dhe njështë 1 milion euro, burë jëmë bje kongë. Hajte një kështu trakisë. Trakisë? Po. Po shemë pikmenjët një kongëtari shumë një dulli. Në është të një dulli. Kjo zotin për slova. Dëgjate matiken. Hajde. Oj, dashnia vjetër pëshem harove, pa prit pa kujtu i keshkove, a mendove që shpirtim ka dorë, që jam i vdekor, o halo, jam gjallë. Zotin për slova. Pa. Gëve dhe më njerë. Hajde, për natë njerë dhe njerë, sa to arru shi amel, e edhe krymi si kasë. Eshtë më shtanë. O rrushi, omer, që të buzat, omer, shki ku me shku, ti kërin për mu. Zati Mustafa, që ta shë ki, në, qësë. Brrë, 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 brrë. Budi, hajt. Ty të lopë shtetë për mori, shalire në kibani dhe zime knoti. Hajt, biotekar, silikoni, kupi, hajt e pa ka udi, brrë. Brrë. Vëra, falë dhe rësot, rëzja, lëbërë.